Fshatrat e zonës së Divjakës njihen ndryshe dhe si supermarketi bujqësor i vendit. Kjo për shkak të prodhimit të bollshëm që kanë gjatë gjithë vitit. Aktualisht, nga zona po dalin prodhimet e qepës dhe patates, por duket se pavarësisht cilësisë, tregu për prodhuesit nuk është në nivelin e duhur, pasi çmimet aktuale të shitjes me shumicë nuk mbulojnë as shpenzimet. Prodhimi prapë shumë i mirë, ku nuk ka tregje nga jashtë. Tregtarët kërkojnë, por me çmim pak. 300 lekë, jo, aty në Tiranë çon 1000 lekë, vetë 1000 lekë aty kur bëjnë. Kosto kemi shumë të larta kostot. Kostot, smarrin kostot. Nga ana tjetër, rritja e çmimeve të produkteve që përdoren në bujqësi ka ndikuar mjaft në kostot e prodhimit. Prodhimi është i marr. Cilësi ka, po s'ka rrugë shitje. Tregu është herë dit. Gjuna ta japësh të qepë kështu. Ta japësh pa lekë. Plerat janë shumë të larta. S'marrin, s'kemi fuqi ta paguajmë punëtorin. Që në ndimone, ja, këto plerat tjenë sa do më të ullëta. Edhe suvel qërnime. Për fermerët e vegjël, mbështetja masive me subvencione do ndimonte në përballimin e kostove të punës, por në mjaft raste kjo nuk përfitohet, duke i vënë në vështirësi. Prodhimi ka qenë shumë i mbarë, si prodhim, cilësor, për çdo gjë. Deri tani ka qenë mirë, po nga sot po bën 2-3 ditë që ka rënë. Nuk të dalë kostë. Është shumë. Unë tokat e kam i qira. Po dhe kur vetë unë të jashu, ata dhe thotë jo, ta jap, jo s'ta jap. Pa të të ta. Është e kotë, se me ashtë subvencione që dhe gjesh dhe moshën të dhe gjesh moshtë madhë, nuk ka moshtë të vojë, rritë të punoj, të bëjë. Sot vjen, nesës vjen. Bujqësia është lidhur ngushtë me punësimin në zonat rurale dhe largimi i të rinjve po ndihet mjaft edhe në këtë fushë.